pa nona vllazni Mosra. Në veçanti elusim Allahun dhul xhelal po rahmetin për të cilën disa fjalë të kanë drejtë bashkëlisht. Allahu inshallah asnjëherë nuk i harron vizituesit e këtyre dëshmorëve tonë. Allahu dhul xhelal për dëshmorët ka thonë wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin tash'urun. Për ato të cilët besin në urtë të Allahu dhul xhelal, mos thoni se janë të vdekur për atë janë të gjallë, por jo gjallënin e tyre se kuptoni. E me një ajet qeter, Allahu dhul xhelal thot, inda rabbihim jur zakun, une atyre ju apë me hangë dhe me pi. Pra ndoj këto vazhdojnë jetën e përhershme, jetën e bërzohët, ju dashamir të cilët nuk e harroni këto, edhe asë njëherë nuk e harrojmë. Kjo është dhembje me të vërtet, po në të njëtën kohë dhe është krenari e madhe, me pas dëshmor, me pas shahid të poplit, me pas shahid të familjes, është knaci dhe nderi madhë. Allahu dhul xhelal, inshallah, vizituosit e këtyre dëshmorve tonë, nuk e harron nga mirësia ti. Inshallah, ju e për mira në dunja dhe në ahiret. Pra ju falemderit që keni marë pjesë tu, dhe tash, inshallah, mos ju vënoj, të gjithë bashkarisht e kënojmë nga një elham për rahmetin.